Zanafila, kapitulli 21. Zoti vizitoi Sarën, si që kishte thënë. Zoti i bëri Sarës ato që i kishte premtuar. Dhe Sara u ngjiste lindi një djalë me Abrahamin në pleqerinë e tij, në kohën e caktuar që Perëndia i kishte thënë. Dhe Abrahami ia vuri emrin Isak, birë që kishte lindur dhe që Sara kishte pjell. Pastaj Abrahami rrethpreu birin e tij Isak kur ishte 8 ditësh, ashtu siç e kishte urdhëruar Perëndia. Por Abrahami ishte 100 vjeç kur i lindi biri i tij, Isaku. Dhe Sara tha: "Perëndia më ka thënë çka duhet për të qeshur. Kushdo që do ta dëgjoj ka për të qeshur bashkë me mua." Dhe tha gjithashtu: "Kush mund t'i thoshte Abrahamit që Sara do të mënte fëmijë, sepse unë i linda një djalë në pleqerinë e tij." Kështu, pra, fëmia u rrit dhe u zvordh. Dhe ditën që Isaku u zvordh, Abrahami shtroi një gosti të madhe. Tani Sara pa që djali, që kishte lindur Abrahamin nga Agari, Egjiptiasja, qeshte. Atëherë ajo i tha Abraham: "Përzëre këtë shërbyese dhe birin e saj, sepse biri kësaj shërbyese nuk duhet të jetë trashëgimtar me birin tim, me Isakun." Kjo gjë si pëlqeu as pak Abrahamit për shkak të djalit të tij. Por Perëndia i tha Abrahamit: "Mos u hidhëro për shkak të djalit dhe të shërbyeses sat. Dëgjo tërë ato që të thot Sara, sepse nga Isaku do të dalin pasardhës që do të mbajnë emrin tënd. Edhe nga djali kësaj shërbyeses unë do të bëj një komb, sepse është një pasardhës i yti." Abrahami u ngrit herë në mëngjes, mori bukë dhe një çalik ujë dhe ja dha Agarit. Vuri gjithçka mbi shpatullat e saj dhe e nisi bashkë me fëmijën. Kështu ajo u nis dhe filloi të bredh nëpër shkretirën e Bershebas. Kur uji çalikut mbaroi, ajo e vuri fëmijën poshtë një kaçubeje. Dhe shkoi e ul përballë tij, në largësi sa një goditje me hark, sepse thoshte: "Nuk dua ta shoh fëmijën të vdes." Kështu ajo ul përballë tij, ngrihti zërin dhe qau. Dhe Perëndia dëgjoi zërin e djaloshit dhe engjëlli i Perëndisë thirrri Agarin nga qielli dhe i tha: "Çfarë ke, Agar? Mos ke frikë, se Perëndia ka dëgjuar zërin e djaloshit aty ku ndodhet. Çoje djaloshin dhe mbaje fort me dorën tënde, sepse unë do të bëj prej ti një komb të madh." Atë Perëndia ja hapi sy dhe ajo pa një pus ujë. Kështu vajti të mbushë çalikun me ujë dhe ja dha të pi djaloshit. Dhe Perëndia që me djaloshin. Ai u rrit, banoi në shëtëtir të bëshin tar harku. Ai banoi në shëtirin e Paranit dhe nëna e tij e martoi me një grua nga Egjipti. Në ato kohë, Abimeleku, së bashku me Pikolin, kreun e ushtrisë së tij, i foli Abrahamit duke i thënë: "Perëndia është me ty në tërë ato që bën. Prandaj betohu këtu në emër të Perëndisë që ti s'ke për të gënyer as mua, as bitë e mi, as nipërit e mi, që ti do të përdorësh ndaj meje dhe vendit ku ke banuar si huaj, po ato dashamirësi që unë kam treguar ndaj teje." Abrahami u përgjigj: "Betohen." Pastaj Abrahami e qërtoi Abimelekun për shkak të një pusi ujë që shërbyesit e Abimelekut e kishin shtënë në dorë. Abimeleku tha: "Unë nuk e di se kush e ka bërë këtë gjë. Ti vetë nuk më ke njoftuar dhe unë vetëm sot dëgjova të flitet për këtë ngjarje." Atëherë Abrahami mori dele dhe qe dhe ja dha Abimelekut dhe të dy lidhën aleancë. Pastaj Abrahami vuri më njanë 7 qengja femër të kopes dhe Abimeleku i tha Abrahamit: "Që kuptim ka ajo që ke vënë 7 qengja më njanë?" Abrahami u përgjigj: "Ti do t'i pranosh nga dora ime këto 7 qengja me qëllim që kjo të më vlesi dëshminë që unë kam hapur këtë pus." Prandaj ajo që quajti këtë vend Bersheba, sepse aty që të dy ishin betuar. Kështu lidhën aleancë në Bersheba. Pastaj Abimeleku dhe Pikoli, kreu i shtrisë së tij, u ngritën dhe u kthyen në vendin e Filisteve. Pastaj Abrahami mbolli një marinë në Bersheba dhe aty thërriti emrin e Zotit, Perëndi i përjetësisë. Dhe Abrahami qëndroi si huaj shumë kohë në vendin e Filisteve.